Të nderuar shikues, jemi sërish në studio pasi ndoqëm fleshin informativ, me shpresë që tashmë e keni të qarë se çfarë ndodh në vend, jeni të informuar sa do pak në të fleshin informativ. Megjithatë, tashmë kemi të ftuarin për ditën e sotme, e di që mezi po pritni të dini se për çfarë do të flitet sot në studion e emisionit ton. Është një çështje që na tangon të gjithëve dhe sidomos fëmijëve që ndoshta ende nuk e din se çfarë rëndësie ka kjo çështje të cilën ne do ta diskutojmë në studion e emisionit ton. Do të flasim ndoshta edhe për rolin e prindërve të cilën e luajnë pikërisht në të drejtim. Por edhe të gjithve, do të thotë pavarësisht gjinisë, pavarësisht moshave, larja e dhëmbëve është obligim për të gjithë ne, për të pasur një shëndet të mirë. Pikërisht për këtë çështje kemi të ftuar një dentist i cili do na flet shumë më shumë, do të bëjmë një elaborim të shumë kahshëm dhe pikërisht me ne në studio është Armand Abduli. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëseerdhëta. Faleminderit që je pjesë e emisionit ton, pavarësisht angazhimeve të shumta të cilat i keni sigurisht ju. Ndoshta nuk keni pas edhe kohë të lirë, e kemi marrë ne atë të cilën ndoshta është dashur t'ua kushtoni gjërave të tjera, por mbi gjitha faleminderit se besoj do të jetë në interesin e gjithë shikuesve tan ajo që ne do ta flasim në studion e emisionit. Shpresojmë. Faleminderit edhe një herë, do fillojmë me gjërat të shumta, do bëjmë një elaborim të shumë të gjërave, të pikave të cilat ne i kemi përgjellur së bashku që t'i flasim. Megjithatë është një diçka interesante që në popull thuhet që duhet dhëmbët të lahen 3 herë në ditë. Nuk e di, ndoshta është një zakon, një adet të cilin e kemi marrur shumë më herët, ndoshta duhet ndryshuar diçka, ndoshta është fiksa i duhuri. Ne nuk e dim, për këtë jeni ju që t'na flisni më tepër. Po shiqoni, zakonisht fjalët e urta popullore shpesh kanë edhe bazamentin e vet, ose më mirë thënë edhe logjikën, ato dalin nga përvojat e individëve apo mos themi edhe masave, popullit. Kjo në fakt ka mbështetjen e vete logjike dhe shkencore, ka të bëj me numrin 3, do me thënë, sepse aq janë edhe racionet të cilat i konsumojmë gjatë ditës, kush më shumë edhe kush më pak, ka të bëj me parandalimin e sëmundjeve, pas sëmundjeve të dhëmit, pas marjes, dhe me thonë, të racionit apo vakteve, është e logjikshme që dhëmët duhet të pastrohen. Tash, a do të pastrohen 2 herë apo 3 herë, ajo varet nga shumë faktor, mirë po përveç numrit, dhe me thonë, që ceket aty se 3 herë, është me rëndësi edhe mënyra dhe kohëzgjatja e pastrimit të dhëmëve. Është me rëndësi të ceket se pas çdo vakti dhëmbët duhet të pastrohen 2-3 minuta dhe në mënyrë të duhur, sepse edhe nga pastrimi i shpesht edhe i pa kontroluar mund të bëjmë dëm, dhe me thonë mund të ceki këtu shfrytëzimi i brushave të forta që shpesh e kemi rast të hasim në klinikën tonë. Pacienti ka dëmtu, dhe me thonë, dhëmbët e vetë. Pra ndaj, do të kësha këshilu që përveç, dhe me thonë, 2-3 herë që duhet të pastrohen, është me rëndësi të pastrohen edhe në mënyrën e duhur, dhe të shfrytëzohen pastat e mira, të cilat sot i gjejmë në treg çdo kund, dhe brushat spaku të jenë me atë fortësinë medium. Shumë shpesh gjërat kanë edhe afatin e caktuar, do të që s'ka donë afatin. Të rast brusha ka një afat të caktuar? Ka, është e vërtet. Preferohet që brushat të ndrohen çdo 3 muaj, sepse kuptohet ato janë një mjet që bëjnë pastrim, dhe si të tilla, aty edhe grumbullohen mikroorganizmat pa pastërti, pra ndaj preferohet që çdo 3 muaj brushat të ndrohet. Besoj se nuk është problem për populatën, janë gjërat të lira, të ndrojnë në 3 muaj. Okay. Shikuesit tanë tashmë e kanë të qartë do të atë pjesën që duhet të ndryshojnë brushat çdo 3 muaj dhe do të ka një afat të caktuar kohor kur edhe ju do të duhet ta bëni ndryshimin në këtë aspekt. Për s'ka i gjitha sëmundjeve të cilat mund t'i marrin dhëmbët, mund t'i merë goja në përgjithsi, ndoshta infekcionet e ndryshme, cila është ajo kryesorja me cilën ju jeni ballafaquar më tepër? Po, shiqoni, dhëmbët mund të kenë smundje të ndryshme, mirë po për kuriozitet, kariesi është ajo që e prek më tepër dhëmbin,
edhe do doja të për publikun të jap, do të thonë, një informacion se përveç që është smundja që prek më tepër dhëmbin e njeriu, ajo është edhe smundja më e përhapur në rruzullin toksor. Lirisht mund të themi se nuk ekziston njeri në botë që spaku në një periudhë të jetës së tij nuk ka pas një dhëm të prishur. Fillon, do të thonë, ajo i prek gjitha moshat, duke filluar prej asaj të fëmijërisë, moshën 3-4 vjeçare, deri në pleqëri. Mirpo mosha kur dhëmbët janë më të prishur është mosha 8 deri 10 vjeçare. Pse e themi këtë? Për shkak se në këtë moshë në gojën e, le të themi, fëmijëve janë prezent dy denticionet, do të thonë dy parët e dhëmbëve, si ato të qumshtit, ashtu edhe ato të përhershmit. Si fillon? Më thonë, kariesi fillon si një lezion i vogël në sipërfaqe të dhëmbit, zakonisht në fillim ka një ngjyrë të bardhë të shkumësit, dhe më thonë dhëmbi e hump shkëlqimin. Këto janë shenjat e para. Pastaj, në qofë se nuk sanohet ky lezion, kariesi do të përparoj. Duke i prekur edhe shtresat më të thella të dhëmbit, dhe atëherë fillon edhe paraqitja e shenjave të para, sepse fillimisht kariesi është, do të thonë, pa shenja, pa dhimbje. Në fillim, dhimbjet janë si pasojë nga ngacmimeve, në këtë rast nga ushqimi, ngacmimet termike, sidomos në ushqim të ftohtë, dhe në ngacmime kimike, pasojë e ushqimit të ëmbël. Në periudat pak më të vonshme, dhimbjet sa vinë dhe shtohen dhe kalojnë në dhimbje spontane. Do të thonë, nuk duhet ngacmim që të paraqitet dhimbja, por dhimbjet janë spontane, qofshin ato ditën apo edhe më shpesh natën ku njeriu është ka nevojë edhe të pushojë, të flenë. Shkaktarët e kariesit janë, mund t'i numërojnë njësër. Në vetë procesin e kariesit, në këtë rast akuzohen mikroorganizmat apo disa lloje të bakterieve, më shpesh përmendet emri i Streptococcus mutans. Mirpo, aty bëjnë pjesë edhe disa laktobacile, tash mos zhytemi të jemi sa më konkret për publikun. Mirpo, pa mos anëshkaluar edhe faktorë të tjerë, si që është forma e dhëmbit apo morfologjia, si dhe veset, larja e dhëmbëve. Dhe mos harrojmë edhe ushqimin të cilin e konsumon individi. Kur flasim për morfologjinë e dhëmbëve, më shpesh preken, domethënë, dhëmbët anësorë, për shkak të sipërfaqes të tyre më të madhe dhe reliefit më të spikatur që e kanë. Të jem më konkret, grobzat të cilat gjenden janë terreni i përshtatshëm për grumbullimin e ushqimit dhe fillimit të prishjes së dhëmbëve. Sa i përket ushqimit, këtu do të theksoja konsumimi i ushqimit të plot me sheqerna dhe karbohidratet të tjera, ndikon në prishjen e dhëmbëve. Kjo vjen si pasoj e zbërthimit të tyre dhe formimit apo krijimit të acideve, të cilët luajnë një rol gryjes në sipërfaqen e dhëmbëve. E potencuat pak më herë do të thotë atë moshën e mitur, sigurisht ato fëmijë të cilët janë nga mosha 8 deri në moshën 12 vjeçare në këtë periudhë kohore, që më tepër ndoshta edhe i keni si pacient me që i potencuat. Mendoni se prindërit nuk po luajnë rolin e rëndësishëm për t'i edukuar mirë gjatë larjes së dhëmbëve fëmijët, sepse tek e fundit gjithçka që mbillet qesh në fëmijëri. Më pas do të thotë pasi që kemi ndryshime në organizëm, në gjendjen tonë, shumë vërtet. Fatkeqësisht trojet tona preventiva për parandalimin e sëmundjeve të dhëmbit është e dobët. Këtu nuk luan rol vetëm
dhe më thonë vetëm prindët si prind, mirë po edhe sistemi. Fatkecisht, për dalim nga shtetet evropiane, parandëlime po preventiva të këna është shumë e dobet, ajo fillon prej duhet, de facto të filloj prej jetës, dhe më thonë, embrionale, apo prej në shtatzani, duke cekur këtu ushqimin që do të konsumoj, gruaja e cila pret të bëhet nën, që do të jeti pasur me vitamina, preparatet e fluorit të cila do të konsumohen, ushqimi pasur me kalcium, gjithashtu, si dhe kuptohet, e këtu tash mund të dalim të roli i prindërve, të cilët, sepse ne vetë jemi prindë, edhe e dim luftën që e bëjmë, sepse fëmijët kanë dëshirë, dhe më thonë, pritojnë që të pastrojnë dhëmbët të lajnë, sidomos në kohën e gjumit, mirë po, prindi duhet të jetë ai i cili duhet të insistoj në unë shpesh gjatë trajtimit të fëmijëve, se normalisht fëmijët e kanë atë frikën, edhe qajnë gjatë trajtimit. Unë prindëve ju drejtohet me fjallët se tash këtu do të bëni edhe ju pak të fort. Më mirë të qaj fëmija në shtëpi, derisa i lanë, se sa këtu. Prandaj, mos t'ju dhimsen, lajani, do jeni edhe ju më rahat. Me gjitha të kjo qështje e frikës nuk është që egziston vetëm tek fëmijët, e sidomos tek dentistët ku duhet t'i vizitojnë, egziston tek të gjitha moshat, panvarsisht, edhe gjinive, kur duhet të trokasim në dyert e juaja, jemi shumë të dobët. Pse ndodh kjo dhe si në fakt mundoheni që t'u alargoni këtë frikë njerëzve për t'ju vizituar juve? Shqeqoni, kjo është e njohur, do me thonë, na balafaqohemi gati se çdo ditë me këtë fenomen, ndryshe quhet edhe dentofobia. Paraqitet, kuptohet, edhe te fëmijët edhe tek të rriturit, tek fëmijët është më, do të thonë është e shprehur për shkak se është një ballafaqim, një sfit, për to është ballafaqim i parë, edhe kuptohet se fëmijët reagojnë në atë mënyrë se çka do të ndodh tani. Sa i përket të rriturve, kjo ka një bazë, do më thonë, zakonisht paraqitet të personat të cilat kanë një përvoj, nëse mund të them të hidhur, mirë po sot kjo nuk duhet të vlej, përshkak se jetojmë në kohën e anestezionit të ndryshme, dhe të gjitha procedurat duhet dhe pa tjetër të kryhen në anestezion që pacientit jetë komfort, mirë po nga nga tjetër edhe ne si mjek gjatë punës të jemi komfort në punën tonë. Kjo, ti fenomen lyp një angazhim, do me thonë, pikës pari nga ana e terapeutit, këtë rast stomatologut, që të menaxhohet në bashkëpunim me pacientin. Zakonisht në klinikën tonë e aplikojmë që pacientët të tillë mos të trajtohen, do me thonë, mos të kalohet direkt në problemin për cilin ka ardhë, por të caktohen seanca me të cilat pacienti do të njoftohet me ambientin e punës, me procedurat, duke munduar kështu që t'ja hjekim frikën të cilën e ka. Pastaj, gjatë punëve, këto pacient kemi vërejtur se kanë dëshirë që pas çdo faze, do me thonë, të jenë të informuar. Do të theksoj se ka edhe pacient të tillë të cilët këtë frike kanë më të shprehur e në këtë rast zakonisht këto trajtohen edhe me, se mund të quaj edhe me ndihmën e psikologëve, si dhe në qovë se edhe kjo dështon atëherë trajtimi i tyre bëhet në për klinika, dhe më thonë universitare, nën sedacion, dhe më thonë nën anestezion të përgjithshëm. Se besoni ka edhe pacient të cilët nuk guxojnë as gojën të hapin tek mjeku i dhëmbëve. Pikse dhe këtu desha që dal, ka njerëz të shumët, ka mentalitete të ndryshme, ka njerëz të cilët nuk mund të ballafaqohen shumë direkt me këto gjërat. A ju ka ndodhur juve ndonjëherë të thoni mjaft se me këtu nuk do të mundem të punoj? Sepse sigurisht që ne jemi njerëz dhe disa gjëra janë të neveritshme ndonjëherë. Puna e stomatologut është punë e lodhshme,
orarët i kemi të gjata edhe ballafaqohemi me një numër më të madh të pacientëve. Kuptohet se edhe durimi ynë ka një limit, kuptohet. Mirë po, mundohemi që zakonisht të jemi sa më të durushëm, e në qoftë se edhe pas gjitha mundimeve, përpjekjeve, atëherë, zakonisht kjo ndodh te fëmijët, atëherë anulojmë seancën dhe caktojmë një termin tjetër, bisedojmë edhe me prindet, të cilët duhet të flasin, të komunikojnë me fëmijët e tyre, se më thonë gjithçka do të kalojnë në rregull, do më thonë që prindet duhet të punojnë në shtëpi, të përgatitin fëmijën që të jetë bashkëpunëtor në këtë rast. Dalim në një fushë tjetër tashmë. Dhëmbët e prishur janë shpeshherë problemi i shumicës, e kryesisht të ndërlidhemi pak me ata të cilët nuk kanë kurajo për të ardhur deri tek ju. Nëse i mbajmë dhëmbët e prishur, çfarë në fakt ndodh me organizmin ton? A ka ndonjë ndryshim? A ka diçka që duhet t'i friksohemi? Patjetër, patjetër. Shiqoni, problemet të cilët vijnë nga dhëmbët e prishur, mund t'i ndajmë në dy grupe. Problemet që shkaktohen, dhe më thonë, në mënyrë lokale, si dhe ato sistematike. Tek problemet apo çrregullimet lokale, të cilat vinë si pasojë prishjes dhe më vonë edhe humbjes së dhëmbëve, për shkak se nëse një dhëmb i prishur nuk trajtohet, do të vijë koha edhe që të ekstrahohet apo të nxirret. Duke marrë parasysh funksionet të cilat i ka dhëmbi, aty do të përmendi edhe prishjen e këtyre funksioneve, sidomos ato të përtypjes. Këta individ do e mos do kenë edhe probleme në përtypje, si ti ushqimi që merret, më thonë, pa musu përtyp fare në gojë, kalon në lukë dhe zorë dhe pastaj peripeci tjera të cilat do të pasojnë. Poshtu, problem tjetër është edhe problemi, duke ditë se dhëmbët marrin pjesë në artikulimin e fjalë, shkronjave dhe fjalëve, automatikisht paraqiten pengesa në të folur. Po ashtu problem tjetër, do të theksoj, është edhe problemi momenti estetik. Prishja, humbja e dhëmbëve, kuptohet se do të pasqyrohet me një prishje të estetikës, parkikjen e rrudhave në fytyrë e tjerë. Se përket problemeve sistematike, dhëmbët si organ, kuptohet, janë të lidhura në organizëm me organet e tjera. Do të kisha potencu problemet të cilat paraqiten në organet pa këmë të afërta, zakonisht problemet që në popull dihen me tonzilitet e fëmijëve sidomos, ku shpesh bëj apel edhe tek mjekët e përgjithshëm. Është interesant fakti se një fëmijë i cili shpesh vuan nga tonzilitet trajtohet nëpër ambullanta qoftë private apo diku tjetër, nuk udhëzohen që të bëjnë, do të thonë mjeku i përgjithshëm drejt për drejt i kalon duke anashkaluar gojën dhe dhëmbët, kalon në tonzilite dhe e bombardon pacientin me antibiotik. Në këtë rast antibiotiku do ta bëj punën e vet, mirëpo ky efekt do të jetë i përkohshëm. Për shkak se dhëmbët kariotik si të tillë janë vatra të infeksioneve. Pastaj në anë të pështymës infeksioni kalon përsëri dhe kemi domethënë përsëritjen e sëmundjeve tek pacientët. Probleme tjera të cilat paraqiten, duhet të theksoj se janë, domethënë ajo që na tangon neve si mjek dhe me të cilat jo rallë herë janë ballafaqu populata, janë problemet infeksione të cilat mund të përcillen edhe në zemër. Më thonë, nuk ka bukvalisht organ i cili nuk mund të preket nga dhëmbët e prishur. Po ashtu, do të theksoja edhe smundjet periapikale, përveç, do me thonë, këtyre kariotik, problemet, proceset periapikale të dhëmbëve të prishur mund të japin
komplikime në gjitha organet, për shkak se e aktivizojnë sistemin imunitar të organizmit, duke e sulmuar tash vetë organizmin, e paraqiten smundjet e eshtrave, smundjet e nyjeve, e kështu me radhë. Do me thonë, edhe njerë po e theksoj, nuk ka organ bukvalisht që nuk mund të preket nga dhëmbët e prishur. Shpresoj që tashmë e kanë të kuptuar dhe e kanë të qartë shikuesit tanë, që mos ta lënë ndoshta punën në hiq për një dhëmb të prishur, mund të ketë edhe pasoja shumë më të mëdha shëndetësore. Kuptohet. Diçka që ndoshta se kanë ditë. Kanë ndodhë këtu tena, zakonisht, mirë po janë anashkalu. Edhe në fund faktori, dhe me thonë, shqiptari nuk është gjetë, fatkeqësisht. Një rast tjetër është do të thotë bombimi ose mbushja e dhëmbëve. Kemi mbushje të bardhë dhe kemi edhe të zezë. Cilat janë efektet në fakt, mund ta sjellin dhëmbin atë që ka qenë më herët ose ka efekte negative kjo çështje? Shqioni, se si do të trajtohet një dhëmb, e mbaret pikë pari nga ekzaminimi i ynë, nga informata që i marrin prej pacientit. Në qoftë se pacienti vinë dhe për një dhëmb të prishur dhe nuk tregon shenja se ka pasur dhimbje dhe gjatë inspektimit tonë vërejmë se kemi të bëjmë me një lezion të vogël të cekët, atëherë ky dhëmb trajtohet në një seancë. Do të thonë bëhet eliminimi i masave kariotike, do të thonë dhëmbi pastrohet dhe mbushet. Në këtë rast e gjithë procedura mbaron në një seancë, rikthehet më një herë pjesa e humbur e dhëmb, mbi i arrim të gjitha efektet, qoftë funksional apo estetik. Ndërsa te dhëmbët e prishur, do të thonë më në thellësi, zakonisht të raste kërkojnë trajtim në disa seanca, për shkak se këtu kemi veçmë me infekcion të palsës së dhëmbit. Zakonisht këto dhëmb trajtohen me terapi, shërohen dhe pastaj mbushen. Mbushjet që përdoren, ju i përmendët mbushjet e zeza dhe të bardha, sot në shekullin 21 përmendimin tim është shumë e kotë të bisedohet për mbushjet të zeza, besoni, sepse mbushjet e bardha i kemi, ato i plotësojnë si momentin estetik, ashtu edhe ato funksional apo të rezistencës, dhe me thonë janë të qëndrueshme. Si pas studimeve të fundit, është vërtetuar se edhe pse në një mbushje, dhe me thonë, të zezë apo prej amalgami, përqindja e zhivës është mjaft e vogël, mirë po pyetja është në qëse ka më tepër dhëmb të prishur dhe janë mbushur me mbushje të zeza. Kozgjatja e këtyre mbushjeve, do me thonë, japin probleme të cilat, ndoshta i takoj një branzhi tjetër. Sot, në pothuajse gjitha klinikat, qofshin ato private apo përdoren më tepër, janë pak më të kushtueshme, mirë po jenë më efikase dhe më estetike. I plotësojnë përgjithësi kushtet më mirë se ajo e zeza. Unë me qëllim e potencova këtë pyetje dhe bëra dhe të të e di që tashmë është kohë sofistikuar dhe gjërat kanë marrë dhe të të një shkallë shumë më të lartë, por me gjitha të shikuesi tanë janë ata shikues të cilët janë në moshën më madhore dhe sigurisht para 20-30 viteve më tepër, ata e kanë pas këtë si në funksion dhe ne duhet të spjegojmë për ta dhe të të se më nuk egzistojnë ndoshta. Egzistojnë si të tila, mirë po vashësi... Nëse mund të marrë guximin të shprehem ashtu se mjekët që janë më në mosh ende i përdorin më tepër, ndërsa gjeneratat më të reja duhet të theksoj se edhe kërkesa për... Për pas diçka të atil është në zhdukjet si për... Ja, nuk ka, sinqerisht. Flasim pak për operacionet të cilat ndodhin. Pse vije deri tek një operacion në dhëmb? Po, shiqoni, kjo... kap një sferë më të gjërë, dhe këtonë operacionet në stomatologi, do mundohem të jem pak më i kapshëm për publikun, sepse qofse filloj me terminologi... Sigurisht nuk do të kuptohemi. Nuk do të kuptohemi dhe besoj që mjaft është tek populli me terme latinishte në fund të programit dhe lëse asgjë s'kanë kuptuar. Shqoni, operacionet në stomatologi i kemi të ndryshme, duke filluar ato të cilat
e kryen në klinikat private, më të shpeshtat që i hasin në punën e përditshme, janë dhëmbët e impaktuar, mund t'i numëroj, të cilët nuk kanë dalë, do të thonë, në gojë, në hapsirën e gojës, por kanë ngecur për X arsye, kanë ngecur në nofulla, dhe si të tilla ato dinë të japin dhe probleme, dhimbje dhe probleme tjera. Kështu që në bazë të analizave, ato indikojnë për nxjerrje. Këto operacione janë pak më të lehta, pastaj operacione tjera kemi apikotomit. Kjo ndodh kur terapia për të shëruar një dhëmb, terapia medikamentoze, domethënë, apo endodontike, dështon, atëherë me qëllim të ruajtjes së një dhëmbi, bëhen operacione ku largohet domethënë një pjesë majës së dhëmbit bashkë me infeksionin dhe pacienti vazhdon ta ketë dhëmbin sepse nëse do vihet e nxjerrja. Ky operacion është më i lirë, më pak i kushtueshëm se sa një zëvendësim protetik i dhëmbit të nxjerr. Operacion tjetër kemi edhe mund të ceki frenulektomit, të cilët në popull njihen si ato pejt e buzëve, qoftë në buzën e sipërme apo në gjuhë, ndër gjuhë ku shkakton pengesa, sidomos në të folurit. Intervenimi që janë të leta, me një seancë, priten, edhe efektit kemi të me një hershme. Operacionet tjera, nëse mund të përmend implantët, edhe ato janë ndërhyrje kirurgikale, cilat ndërmiren me qëllim të zëvendësimit apo kompenzimit të dhëmbëve të humbur, qofshin krejt dhëmbët e humbur, qofshin disa janë një zgjidhje afatlume, dhe më thonë afat gjate dhe fatlume, sepse shpesh i kemi ato ankesë të pacientëve se ja unë nuk mund t'i mbaj ato protezat e nuk e di çka, prandaj vendosim. Mirë po, ka edhe shumë operacione tjera të cilët besoj se mund të na marrin shumë kohë që të përmenden, po. Doktor, baza kryesore e gjithë kësaj, do të prishjes së dhëmbëve dhe deri tek gjitha këto pika ndoshta që i potencuam, a është ushqimi, ndoshta jo i mirë? Rol kyç luan ushqimi. E përmenda më herët se prindi si prind, nga dashuria që e ka për fëmin, mund të bëjë edhe gabim. Zakonisht fëmijëve u jepen çokoladë, ëmbëlsira, edhe pse kjo ndodhet për shkak se fëmijët kanë prirje për konsumimin e tyre, mirë po nga ana tjetër, mungesa e higjienës, do me thonë, mos larje e dhëmbëve automatikisht që do të shkaktoj edhe prishjen e tyre. Se fëmija si fëmi, edhe po që se ja lënë ti në dorë, ajë ti pastroj, ajë ta marë brushën, mirë po sa do ti pastroj është diçka tjetër. Sigurisht, po. Ne kemi kohën e limituar, kishim edhe shumë për biseduar sigurisht, por besoj që do të takojmë një herë më të ardhshme. Sigurisht edhe në emisionin Shëndetit që ne kemi edhe që transmetohet në televizionin ton, ishin disa këshilla të mëngjesit ku besoj do të luajnë rol kyç në jetën e gjithë shikuesve tan tash e tutje. Kënaqësia është jona. Gjithashtu faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Në ndërkohë kërkojmë një shkëputje dhe më pas jemi sërish së bashku në pjesën përfundimtare të emisionit ton. Qëndroni me ne.